Regjistrimi i nxënësve që do të vijojnë si vjet klasën e parë në shkollën fillore do të fillojë nga sot me 2 prill dhe do të vazhdojë deri me 1 shtator. Të gjitha ata fëmijë që janë të lindur nga 1 mars 2005 e deri me 1 mars 2006 do të vijojnë në klasën e parë për vitin shkollor 2012-2013. Regjistrimi duhet të përfundojë deri në fund të muajit maj, mirë po për prindërit të cilët nuk arrin në këtë afat kohor të regjistrojnë fëmijën e tyre, i është mundësuar që në afat deri me 1 shtator të përfundojnë regjistrimin. Për regjistrim sipas rregullorës duhet të posedoni certifikatën e lindjes, certifikatën e mjekut për gjendje shëndetësore të fëmijës, si dhe vërtetimin për mbarimin e entit parashkollor.